Mbrëmje jubilare me rastin e 70 vjetorit të lindjes së mjeshtrit të madh, regjisor skulptorit Muharrem Feza. Miq dhe të dashur janë mbledhur të festojnë ditëlindjen e mikut të tyre me vlera të mëçmueshme artistike. Muharrem Feza mbaron liceun artistik dhe vazhdon studimet ku dhe diplomohet si skulptor. CV-ja e këtij artisti do të pasurohet në vitet në vazhdim, duke u diplomuar si aktor, regjisor, piktor. Diploma këto që do të angrinin dhe më lart në piedestalin e artit shqiptar. Nga viti 1967 deri në vitin 1990, Muharrem Feza do të jetë regjizori i suksesshëm në kinostudion Shqipëria e Re, sidomos me filmat Kapedani, Gunat për mbi tela, Mësojtoria e të tjerë. Gjithashtu, ky erudit i artit shqiptar është vlerësuar nga kritika vendase dhe ajo e huaj. Ai është fituesi 9 çmimeve, pjesëmarrës në festivalin ndërkombëtar të Valencia Spanjë, në festivalin europian Çeki është cilësuar si kino legjenda e parë shqiptare. Feza ka qenë mjaft i suksesshëm dhe si skenarist, sidomos me skenaret për film Operacion Pelikani, Ibrahim Kodra, Shkone nuk thën e shumë të tjerë. Është propozuar disa herë për çmimin e Republikës. Gjithashtu ky artist ka lënë gjurmët e veta dhe në letërsi, ku gëzon dhe çmime në konkurset letraro-artistike. Dhe që prej vitit 1962 Feza është antar i Lidhjes së Shkrimtarëve të Shqipërisë, si dhe antar nderi Qendrës Kulturore Artistike në Brindizi. Të gjithë miq e shok, duke kujtuar peshën e viteve të lëna pas, e kanë uruar gëzuar 70 vjetorin këtij artisti që ka vënë gurë të fortë në themelin e artit dhe kulturës shqiptare.